Mjekësia ka përcaktuar se arsyeja më e fortë e shumë sëmundjeve është reagimi emocional në jetë. Urritja dhe hidërimi të zgjatur mund të shkaktojë dëmtime të trurit, tregullime në zemër, tension të lartë gjaku, mostretje të menjëhershme, të gjitha këto janë të mjaftueshme për t'ja rrezikuar jetën një njeriu. Robert D. Foster. Penina, gruaja e pushtuar nga xhelozia. Një Samuelit kapitulli 1, nga vargu 1 deri në vargun 8. Në Ramataim, Tsafini, në malësinë e Efraimit, jetonte një burrë me emrin Elkanah. I ati quhej Jeroham, gjyshi Elibu, stërgjyshi quhej Tohu, dhe ishte i biri i Efraimititit, Tsuf. Elkanahu kishte dy gra, e para quhej Ana, kurse tjetra Penina. Penina kishte fëmijë, ndërsa Ana ishte pa fëmijë. Një herë në vit, Elkanahu nisej nga qyteti i tij drejt Shilohut për të adhuruar Zotin, Perëndinë e Izraelit, dhe për t'i ofruar atij një flijim. Në Shiloh shërbenin si priftërinj dy bijtë e Elit, Hofni dhe Fineasi. Kur i vinte radha Elkanahut të ofronte flijimin, ai e kishte zakon t'u jepte pjesën që u takonte gjithë familjes së tij. Por Anës kurdoheri jepte dy fishin, nga që e donte shumë, edhe pse ajo nuk ishte lindur asnjë fëmijë. Mirë po shemra e Anës, Penina, e thumbonte gjithmonë për ta fyer që kishte mbetur beronj, një grua shterp që nuk linte fëmijë. Kështu ndodhte çdo vit që sa herë që Ana do të nisej për në shtëpinë e Zotit në Shiloh, Penina e lëndonte aq keq sa që Ana qante dhe nuk vinte buk në goj. Njeri shoqi Elkanahu i tha asaj, Ana, pse qan? Përse nuk hasgja? Që trishton ka shumë zemrën tënde? A nuk vlejun për ty sa 10 fëmijë? Fjalët e urta kapitulli 6, vargu 24. Ato të paralajmërojnë për gruan zemërlig që të mbrojnë nga helmi gjuhës së saj. Fjalët e urta kapitulli 14, vargu 30. Një zemër e matur është jetë për trupin, kurse xhelozia është si krimbi që i bren kockat. Fjalët e urta kapitulli 27, vargu 4. Tërbimi është mizor dhe zemërimi është i furishëm, por kush mund t'i bëj ballë xhelozisë? Penina jetoi në një epokë historike kur Izraeli kishte marrë rrokullimin. Ishte koha kur çdo gjë duke i zhytur në mes të errësirës. Tashmë, pasi Mojsiu dhe Josueu e kishin qeverisur vendin me urtësi dhe zotësi, pat ardhur epoka e gjyqtarëve. Në të vërtetë, Perëndia dëshironte të mbretëronte mbi popullin e tij, por izraelitët e kishin humbur kuptimin dhe vlerësimin që të parët e tyre kishin për Zotin, duke treguar ditë pas dite se po ju shërbenin idhujve, në vend që të nderonin Perëndin. Tërë rrjedha e ngjarjeve rrëfente se në Izrael nuk mbretëronte më Zoti ose teokracia, siç quhet ndryshe. Kjo rënje çdo vlere në Izrael solli anarkin, dhe njerëzit nuk merrnin mundimin të bindeshin më as ligjeve të qeverisë, se cili vepronte sipas mendjes së vet. Gjyqtarët kapitulli 21, vargu 25. Klima shpirtërore në mbar vendin nuk ishte më e mirë se klima politike dhe shoqërore. Zemërimi Perëndis ndaj kryepriftit Eli sa vinte rritej për shkak se ai kishte toleruar sjelljen e padenjë të bijve të tij, Hofnit dhe Fineasit. Kryeprifti Eli pa me sytë e tij se të bit po hanin pjesën më të mirë të flijimeve që njerëzit ja kishin ofruar Perëndis. Madje i mori vesh se ata po flinin me gra të ndryshme, duke çnderuar shenjtërorën e Perëndis me sjelljen e tyre,
e me gjitha të nuk i qortoi si që kishin hak, me ashpërsi dhe prerë. 1 Samuelit, kapitulli 2, nga vargu 12 deri në vargu 23. Gjykimi Perëndis ishte gati. Shtëpia e Elit e kishte humbur prestigjin dhe ndikimin, ndërsa kombi i Israelit ndodhej në prag të rrethimit nga armiqt, filistinët. Por, sikur të mos mjaftonin këto problematika të mprehta, situata bëhej edhe më alarmuese nga që Perëndia nuk po e dërgonte më fjalën e tij mes popullit Izraelit, që nënkuptonte një zemërim hynor përkundrejt trashëgimisë së Zotit. 1 Samuelit kapitulli 3, pjesa e dytë e vargut 16. Brenda këtyre koordinatave historike, njerëzore, shoqërore, politike, jetonte Penina, gruaja e dytë e Elkanahut. Perëndia e kishte thënë qartë se çdo burr duhej të kishte vetëm një grua. Zanafila kapitulli 2, vargu 18. Mateu kapitulli 19, nga vargu 4 deri në vargun 6. 1 Korintasve kapitulli 7, vargu 2. Por me qëllim që të zbatohej fjala e tij për të parlindurit, Zoti i përcolli urdhëresat e tij në ligjin e përtërir. Ligji i përtërir kapitulli 21, nga vargu 15 deri në vargun 17. Konflikti që nxiste Penina dhe që përplasej te Kana e bindi Elkanahun se ai që i shmanget planit dhe vullnetit të Perëndis, jo vetëm i sjell vetes shqetësim, por prek dhe dëmton edhe të tjerët. Kjo dukej qartë nga atmosfera që u krijua në shtëpinë e tij, që po bëhej e padurueshme. Fakti që Penina kishte fëmijë dhe Ana nuk kishte, e ndezi edhe më shumë konfliktin. Mes rëmujes ku ngryseshin dhe gdhiheshin ditët në shtëpinë e Elkanahut, besimi te Perëndia kishte vendin e vet në jetën familjare. Ndonë se çdo kush në familje i kryen të regullisht rritet fetare, besimi të Peninës në Zotin i mungon të vërtetësia. Ajo ishte e pakënaqur dhe mos mirënjohëse ndaj Perëndis, që e kishte bekuar me fëmijë e me gjithë të mirat. Mirë po jeta e Peninës ishte paralizuar nga mungesa e mirënjohjes. Asaj, as që i shkonte mendja se Perëndin e nderoje në mënyrën e duhur, kur disit i duash të tjerët. Ajo kishte gjithçka që një grua izraelite do të dëshironte, shumë fëmijë. Në traditën hebraike të pasurit të shumë fëmijëve, ishte shenjë favori të Perëndis. Sepse edhe pasi gruaja izraelite të vdiste, do të jetonte përsëri në të ardhmen përmes jetëve të bijve të saj. Përkundër Peninës që nuk dinte ta vlerësonte dhuratën e çmuar të Perëndis, fëmijët e saj, gruaja tjetër Elkanahut u sëmur psikologjikisht dhe emocionalisht nga mungesa e fëmijëve. Por në jetën e Anës, me gjithë tallazet e dhimbjes me të cilat përballej, vendin më të veçantë zinte Perëndia. Në mendimet dhe në veprimet e saj, duke ja fuqizuar me spikëllimit besimin tek ai. Është interesant fakti që as atmosfera e zymte e kohës nuk ja theu zemrës së Anës besimin tek Perëndia. Ana ishte një grua tërheqëse dhe gojambël. Elkanahu, që dallonte qartë ndryshimin që kishin mes njëra tjetrës Penina me Anën, nuk rinte dot pa e shfaqur vlerësimin e tij për këtë të fundit. Penina, ndonë se shihte veçantinë e Anës si grua e durueshme dhe shpirt but, nuk denjoj as ta vlerësonte e as ta ndishte modelin e karakterit të saj. Përkundrazi, ajo e ngriti veten në qiell para Anës, që ta poshtëronte atë, duke u mburrur që kishte lindur shumë fëmijë dhe harroi se ishte Perëndia, Zoti, ai që e kishte mundësuar një bekim të tillë. Madje Penina, sikur të mos i mjaftonte që Ana ishte preja e poshtërimit të saj të përditshëm, u bë xheloze ndaj saj dhe nuk hiqte dorë nga provokimet që ka përzenin çdo kufi kur vinin festat hebraike. Ardhja e festave e tensiononte situatën edhe më tej, nga që tradita festive e kërkonte që familjet izraelite të shkonin të gjithë së bashku në shtëpinë e Perëndis në Shiloh. Dhe sigurisht, Penina përgjatë këtyre ditve bëhej edhe më thersë e përçmuese nëpërmjet ngacmimeve që i bënte Anës.
Me të drejtën e mund të ngrem një pyetje të thjesht, se për çfarë arsye Penina e poshtëronte Anën. Ndoshta zemërimi brenda zemrës së Peninës, që po helmohej nga smira, ishte njëra prej shtysave të kësaj beteje që nuk po mbaronte. Hebrejve kapitulli 12, vargu 5. Fjalët e urta, kapitulli 4, vargu 23. Smira ose zilia buron nga pranga të tilla si rivaliteti, egoizmi, mungesa e modestisë. Vet historia njerëzore e të gjitha kohërave dëshmon që smira e nxit dhe shtyn njeriu të shoh vetëm interesat e tij dhe jo të tjerëve. Ndaj Bibla e paralajmëron me forcë këtë rrezik. Filipianëve kapitulli 2, vargu 3 dhe vargu 4. Smira nuk është një dobësi e vogël në sytë e Perëndisë që të mos vihet re prej tij. Ai vetë numëron smirën mes mëkateve që e pengojnë njeriu të mos e trashëgojë mbretërinë e tij, duke e vendosur në të njëjtën listë me tradhëtinë bashkëshortore, i dhujtarin, magjin, përçarjet, xhelozin e të tjera. Galatasve kapitulli 5, nga vargu 19 deri në vargu 21. Me të drejtë Salomoni në urtësinë e tij e quajti xhelozin si tërbimin e njeriu që diek si zjarri. Në rast se nuk shuhet me njëherë që në fillesën e saj, bëhet e papërmbajtshme, pasi ndikon në të gjithë trupin dhe qenjen njerëzore. Kjo dallohet në mënyrë krejtësisht të qartë përmes përdorimit të gjuhës. Romakëve kapitulli 3, vargu 14. Penina është një shembull që tregon se si një njeri mund ta keq përdor gjuhën për të shfryr xhelozin. Gjuha është një nga pjesët më të vogla të trupit të njeriut, që mund të ndezë një flakë shpërthyese duke shkatëruar jetë njerëzish. Jakobit kapitulli 3, vargu 16. Sigurisht, ai që e keq përdor gjuhën e tij, na thot Bibla, përfundon mes flakëve të ferrit. Jakobit kapitulli 3, nga vargu 2 deri në vargun 8. Xhelozia e përpin njeriu sepse buron nga djalli dhe në fakt ajo vetë shkatëron atë. Satani ka smirë për Perëndin dhe me krenarinë e tij dëshiron të jetë si ai. Ishte kjo arsyeja që solli rënien e tij. Isaia kapitulli 14, nga vargu 13 deri në vargun 15. Prandaj ai lumturohet sa herë që një njeri bie në gratskën që ai ka përgatitur. Satani shpesh herë ka sukses me njerëzit që për nga natyra janë xheloz. Është ironike ta mendosh që njerëzit lejojnë që me të njëjtën pjesë të trupit, gjuhën, me të cilën bisedojnë me Perëndin dhe adhurojnë atë, ta përdorin të frymëzuar nga djalli. Përvoja jetësore na rrëfen se xhelozia nis në mendjen e njeriu, dhe në qoftë se nuk bllokohet në kohë dhe nuk i nështrohet autoritetit të Zotit, 2 Korintasve kapitulli 10 vargu 5, ajo e rënon jetën e njeriu dhe pengon marrëdhëniet e tij me ata. Ndërkohë, një tjetër tipar i xhelozisë është dinakria. Ajo është shumë më tepër e rrezikshme për personin që ushqen atë në mendje, sesa për personin të cilit i drejtohet. Fundja, ne mund ta përshkruajmë xhelozinë si një bumerang, që në fund godet njeriu smirzi. Penina e provoi këtë. Ajo nuk i zgjidhi dot problemet e saj, teksa zgjidhjen e kishte vetë në dorë. Gjithçka që i duhej të bënte ishte të vëzhgonte dhe të ndiqte shembullin e Anës, besimin e saj në Perëndin. Penina, gruaja e pushtuar nga xhelozia. 1 Samuelit kapitulli 1, nga vargu 1 deri në vargun 8. Fjalët e urta kapitulli 6, vargu 24. Fjalët e urta kapitulli 14, vargu 30. Fjalët e urta kapitulli 27, vargu 4. Pyetje 1. Cilat janë fjalët më të spikatura që vini re në rrëfimet rreth sjelljes së Peninës kundër Anës? 2. Duke qenë një grua izraelite me fëmijë, Penina ishte e privilegjuar të qëndronte mbi Anën,
që nuk kishte fëmijë. Përse ajo u sol me Anën në mënyrë poshtëruese? 3. Çfarë thuhet për Smirën dhe mëkatet e tjera në letrën drejtuar Galatasve, kapitulli 5, nga vargu 19 deri në vargu 21? Çu bën përshtypje kur krahasoni këtë mëkat me mëkatet e tjera që përmenden atje? 4. Mendojeni jetën e Peninës duke e parë nga këndvështrimi mesazhit biblik që përcjell fjalët e Urta kapitulli 4, vargu 23 dhe 2 Korintasve kapitulli 10, vargu 5. Cilat janë përfundimet që nxirrni? 5. Çfarë mësoni nga jeta e Peninës duke u referuar Jakobit kapitulli 3, vargu 2 deri në vargun 8? 6. A ka gjëra në jetën tuaj që duhet i korrigjoni, pasi keni studiuar Peninën? Lutuni për këtë, dhe më pas vendosni si do ta filloni ndryshimin.